Mëngjesi dashur nxënës, të klasës 4D të shkollës 28-tori. Më erdhi shumë mirë që mësuesja juaj Violca më bëri një ftesë që unë të jem në komunikim me jua. Doja shumë që të gjithë ju të çfarë pyetje keni për mua, të drejtoheni. Për ato që nuk më njohin, unë jam Klodiana Shala, sportiste, atlete, rekordmene në shumë disiplina. Ju përshëndes dhe ju kam shumë gjanë. Shihemi pas pak. Përshëndetje teta Klodiana, unë që e Henri dhe doja të bëja disa pyetje. Në çfarë moshe keni thyer rekordin e parë dhe kur e keni marrë medaljen e parë? A kujdeseni ju për ushqimin tuaj ku që të jeni në formë? Për para gares, a keni emocione? Si i poshni ju ato? Faleminderit, miru pafshin. Përshëndetje Henri, dy pyetje shumë interesante nga ju. Në çfarë moshe kam thyer rekordin e parë dhe kur e keni marrë medaljen e parë? Unë rekordin e parë e kam thyer në moshën 14 vjeçe. Gjithashtu kam thyer rekordin e moshave, kam kapur kategorinë të rriturave pasi isha 14 vjeç e vogël dhe aty ka qenë medalja ime e parë që kam marrë në të medalja ime e parë në të gjithë Shqipërinë që ishin Spartakiada, ku merrnin pjesë të gjithë shkollat nga e gjithë Shqipëria dhe pastaj mbas 3 muajsh un kam marrë medalje në kampionatin të rriturve në 800 metra dhe pastaj kështu kam vazhduar medaljet e tjera. Po në moshën 14 vjeçare ku kam filluar sportin, kam marrë dhe medaljen e parë. Të përqafoj. Unë kujdesim për ushqimin, nuk është që mbaj dietë, kur nuk kam mbajtur dietë, haj gjithmonë bulmetrat, mishin, supën nuk e ndaj asnjëherë dhe të gjitha perimet dhe frutat. Absolutisht që kam pasur emocione. Por unë emocionet i kam poshur sepse si qeni ju kur zysha juve ju pyhet në mësim dhe kur ju jeni të përgatitur, nuk keni pse të keni emocione sepse ju keni mësuar për pyetjet që juve dy ka bërë zysha dhe unë emocione kam pasur ato erë që nuk jam përgatitur dhe kam ditur që nuk jam përgatitur mirë, por shumicat e erëve kur jam përgatitur absolutisht nuk kam pasur emocione dhe jam futur në fush për të arritur fitoren dhe finishin. Përshëndetje teta Klodiana Shala, përshëndetje mësuese, përshëndetje klasa. Unë jam Majsela Pablekaj dhe doja të bëja dhe të drejtoja disa pyetje. E ke pasur ti të vështirë të merje leje nga prindërit që ti të bësh një sportiste? Cili ka qenë trajneri juaj i parë? Mua do të më japësh disa ushtrime sepse dhe unë dua të kem trupin siç e ke ti. Cila ka qenë gara që ke pasur më shumë emocione? Po gara më e vështirë? Përshëndetje teta Klodiana Shalaj, unë jam Ajsire Paplekaj, tu prezentova dhe më parë dhe doja të drejtoja sërishë disa pyetje. E po që të bëjmë? Më vinë në kokë, ja dhe jam shumë kurioze. Ka ndërruar ti kur ke qenë e vogël se më ndoshta mund t'i arrije këtë saj dite? Po nëse ti do të jepë mundësia, çfarë profesioni tjetër do të kishëm? Çfarë më ndone për sportin në palestër? Këto ishin pyetje të tjera, po pritë se do të kesh sërish. U jelë Sela Bukurane, që i përdrit ka ato flokët që do të boke një prezentu se ti e papar njërë. A do kisha ndëruar unë? Të them të drejtën që e vogël do kem qenë pak si ty, shtu që doja të isha dikushi. Nuk e dija për pjesën e sportit, po unë e kam thënë shpeshherë që nëse nuk do isha sportiste, a që dua që të jem gjithmonë në qendër të vëmendjes, do isha ose këngëtare ose spikere. Përshëndetje mësuese Vosa, përshëndetje të gjithëve, dhe përshëndetje Klodiana Shala. Unë që e ndjojnë zjore, ti e një sportiste talentuar dhe rekordmene absolute në disa gara vrapimi. Unë të adhuroj, vëdhja ime për ty është, cili është sekreti i këtyre fitoreve? Kush është gara që ti preferon më shumë? Në 100 metra, në 200 metra, apo në 400 metra? Të përqafoj nga larkë dhe shpresoj të takohemi nga afër. Kur të mbaroj kjo situatë, që të më japësh disa këshilla edhe mua, sepse të shiroj të futem në atletik. Gjithashtu përshëndes mësuesin Vjosën, që na mësoj këtë takim virtual me ju.
Mirupafshim. Të përqafoj. Dionis Bukuroshi, që unë të falenderoj shumë që ti e hape këtë mesazh të klasës 4D dhe më emocionove shumë. Unë po të marrë një nga pyetjet e tuaja, që më thua kush është sekreti fitoreve. Sekreti fitoreve në jetë, zemër, është gjithmonë vullneti, durimi dhe pasioni që ne duhet kemi për çdo gjë në jetën tonë. Unë kam pasur pasionin për sportin dhe ju do keni tani në moshën që ju jeni duhet keni pasionin dhe dëshirën për të mësuar në shkollë, gjithashtu duke u marrë me një aktivitet sportiv që dihet se sa e rëndësishme është për të gjithë fëmijët, jo vetëm për ju, por edhe për prindrit tuaj, për të marrë me aktivitetin fizik, për të qenë sa më pozitiv si njeri, gjithashtu edhe në gjendjen edhe në trup, jo vetëm në mendje. Unë të falenderoj shumë zemër, më ke emocionuar. Përshëndetje, unë jam Albion Markja, këto janë pyetjet e mia. Si ka ndryshuar jetesa juaj gjatë COVID-19? Sa medalje të arta keni fituar? Dhe kush është rekordi juaj më i mirë? Në qoftë se ju nuk do të zgjidhni profesionit atlete, çfarë profesioni do të zgjidhni? Cili është mesazhi juaj për fëmijët që duan të merren me atlet në të ardhmen? Faleminderit. Përshëndetje Albion. Po lexoj tani pyetjet e tua. Po të marr pyetjen e dytë, sa medale të arta keni fituar dhe kush është rekordi juaj më i mirë që keni arritur? Unë në fakt kam marr shumë medale të arta. Me thonë të drejtën nuk i kam numruar. Më vure në pozitë, tani jam duke menduar që nuk i kam numruar medaljet e arta. Rekordi im më i mirë që unë kam arritur është në 200 metra, gjithashtu dhe në 400 metra me pengesa, ku unë jam shpallur dhe në Europë dhe në lojrat mesdhetare. Është në 400 metra me pengesa, në fakt është rezultati më i mirë, sepse unë jam në 100 sportistët më të mirë në botë gjatë gjithë kohërave dhe është në librin e shënuar në JAF, që është libri i Federatës Atletikës Botërore. Dhe kjo është një emocion shumë i madh për mua, sepse emri im lexohet në të gjithë botën dhe ka ngelur akoma deri tani 100 sportistët më të mirë të botës dhe rezultatet më të mira në botë. Të falenderoj shumë i dashur. Jeta nga korona absolutisht të gjithë na ka ndryshuar, na ka mbyllur në mënyra të ndryshme, por besoj që kjo na ka bërë më të fortë dhe shpresoj që të gjithë ne të jemi më të dashur me njëri tjetrin dhe të vazhdojmë jetën të lumtur. Përshëndetje teta Klodiana. Unë qëm Joela. Shpresoj të jeni mirë në këto ditë karantine. Unë doja ju drejtoja disa pyetje. Po fillon nga pyetja e parë. Si është një ditë pa sport për ju? Cila ishte arsyeja që e la sportit? A është më mirë së vitja në aer të pastër apo në palestër? Cila është këshilla juaj për ne fëmijët mbi sportin? Dhe një pyetje tjetër që doja të ta bëja është jashtë fushës së sportit. Dhe është, si ka lindur pasion në rrët për këdhenjën e drurët? Faleminderit, mirupafshim. Përshëndetje Mirela e dashur. Faleminderit për pyetjet. Unë kam dar 2-3 pyetje që ti përgjigjem të gjithë nxënësve. Arsyeja që e lash sportin dhe pasionin im për gdhëndjen e drurit. Arsyeja që unë lash sportin nuk ishte në dëshirën time, por vetëm arsyeja është sepse sporti ka një limit. Ka një moshë të caktuar ku nuk mundesh të vraposh më dhe unë mbas shumë 20 e sa vitesh, mbasi unë kam filluar sportin 14 vjeçë, pa bërë 14 vjeçë dhe limiti im që mundja të merja pjesë nëpër olimpiadë dhe nëpër gara ndërkombëtare ka qenë deri në moshën 33 vjeçare. Dhe aty pastaj unë e stopova aktivitetin sportiv në profesioniste, si profesioniste, sepse unë aktivitetin sportiv e vazhdoj. Po jo si profesioniste, pasi unë bëja 8 orë në ditë stërvitje dhe çdo gjë ka limitin e vet, siç e thash edhe më përpara. Kurse pjesa e gdhëndjes së drurit, ajo është unë kam një hobi shumë hobi, siç kam gatimin, ashtu kam edhe pjesën e
arendimit të shtëpis. Më pëlqen shumë që të bëj ndryshime në shtëpi, më pëlqen shumë që ndryshimet që unë bëj ti bëj vetë me duart e mia dhe prandaj më shkoj ndërmend dhe dëshira ime ishte kur shkova në një punisht të druri për të bërë një komo për veten time, aty fillova sepse më pëlqeu shumë dhe dëdoja që çdo gjë në shtëpinë time të ishte e prodhuar pse jo dhe prej meje. Të falenderoj shumë zemër. Përshëndetje teta Klodiana, unë që Malesia dhe kisha dëshirë të bëja disa pyetje. Filloj me pyetje nëmër 1. Sa vjetë që kishë qënë kur fillove të merresh me atletik? Pyetje nëmër 2. Sa unë diti kushton sportit? Pyetje nëmër 3. Gjatë karrierës tënde si atlete, sa çmime ke fituar gjithsej? Dhe pyetje nëmër 4 dhe e fundit, si ka ndikuar koronavirusi për të praktikuar aktivitet sportiv si më parë? Këto ishin të gjitha pyetjet e mia për ju. Uroj që të jeni shumë mirë dhe ishte një kënaqësi e madhe të kishim juve mikun e së premtes në klasën tonë. Mirupafshim. Në fakt unë nuk kam qëndruar shumë në shtëpi sepse unë jam marrë me një aktivitet që kam shkuar në ndihmë të fëmijëve dhe të moshës së tretë, siç janë gjyshrit dhe gjyshet tona dhe kam shkuar në ndihmë të atyre. Anashala, unë do të bëj 3 pyetje. Çfarë të ka shtyrë që të bëhesh atlete? Në sa olimpiada ke marrë pjesë? Dhe pyetja e fundit, sa çmime ke fituar? Mirupafshim. Përshëndetje Klodiana, uroj të jeni mirë. Emri im është Ajla Dafku. Unë disha të bëja 2 pyetje. Çfarë ndjesie ju jep të qendrë kur të merrni absolutën në gatë 50, 100, 200, 400 dhe 110 metrave? 2. A keni marrë ndonjëherë pjesë në lojat olimpike? Të uroj gjithë të mirë dhe na e keni bërë të premten më të bukur me pjesëmarrjen tuaj. Unë kam marrë pjesë në 4 olimpiada, zemër, që i bie për 20 vite. E kam filluar me Sydney, në Australin, pastaj kam qenë në 2004 në Athin, pastaj kam qenë në Pekini, pastaj Londra 2012 ku unë kam mbyllur dhe karrierën time. Përshëndetje teta Klodiana, unë qenë Daniel. Uroj që të dini min nga kodin 19. Nga kodin 19, ju ka munguar së vitja në aje në pastër? Si në djeni kërë bëni së vitja në izolim? A ju ka munguar aje në pastër? Këto janë për ty teta Klodiana. Më pasim. Falënderoj zemër për lulet. Të falënderoj shumë. Dhe ajri është kryesor, prandaj do mundohemi në ato mundësira që ne të kemi o të dalim në balkon tani që jemi të mbyllur ose për jashtë të bëjmë disa ecje sepse oksigjeni është jeta. Përshëndetje Klodiana Shala, unë jam Xhaviti dhe tani unë do të bëj disa pyetje për ty. Po nis. Kush ka qenë mbështetësi më i madh joti në fillimet e tua si atlete? A ke pasur parë zhvillime për veshin e atletes më parë? A je kënaqur me rekordin tënd personal? Nga të ka ardhur ideja që të krijosh një emision për fëmijë në kanalin ABC News? Cila gar të kalon mbresa të paharrueshme? Mirupafshim, uroj që të jesh mirë në me familjen tënde. Mbështetësi më i madh në karrierën time për sportin që unë kam filluar sportin ka qenë mami im, që më kanë qëndruar pranë. Dhe emisionin në ABC News që unë kam bërë shumë pothuajse për ditë, jam duke zhvilluar këtë emision pasi jemi në këtë koronavirusin dhe duke e ditur që fëmijët dhe të gjithë prindrit janë në shtëpi dhe në pamundësi për të dalur dhe për të marrë aktivitet fizik ose për të bërë jetën e përditshme që neve bëjmë duke shkuar në shkollë apo duke shkuar në sport apo prindrit tonë duke shkuar në punë, që neve mos të na mungoj të kemi edhe një pjesë argëtimi duke u stërvitur si fëmit me gjyshin ose duke u stërvitur me mamin ose me babin, që është një kënaqësi shumë e madhe pasi shumë nga familjet kjo gjë i ka munguar pasi dihet që jetesa është e vështirë dhe prindrit tonë largohen nga shumë orë nga shtëpia. Kampionet
Klodiana, unë jam Adli, jam shumë i kënaqur që ju jeni mes nesh. Kam dy pyetje. Si e pritur në Shqipëri kur ke fituar medaljet e arit? Cila ka qenë gara jote që ke patur më shumë emocione? Këto janë pyetjet e mia. Mirupafshim. Pritja në Shqipëri, emocioni shumë i madh për mua. Unë kam thënë shpesh herë, çfarë dolloj karriere të bëjë në jetën time, emocioni më të madh mua më ka dhënë sporti, kur prej shumë vitesh në të gjitha stadiumet në përbot është thirrur Elbenia ose Shqipëria, dhe kjo ka dhënë një emocion njerëzakonisht shumë të madh. Shpesher jam pritur mirë, shpesher nuk jam pritur edhe aq mirë, por e rëndësishme për mua është që unë kam një respekt shumë të madh dhe vlerësoj shumë vendin tim dhe kjo ka shumë rëndësi për mua. Përshëndetit e ta, Klodiana, unë që e Majla Troci dhe doja t'ju bëja disa pyetje. Sa vlerë ka në medaljet e arta për ju? Ke pasur ndonjë pasion tjetër përveç atletikës? A keni vazhduar shërbime në këtë kohë karantine dhe ku e keni zhvilluar atë? A keni menduar ndonjëherë se duhet ta lini sportin? Sa vjeç ke qenë kur ke zbuluar talentin tënd dhe kush e ka mbështetur më shumë që ti ta vazhdoje atletikën? Mirupafshim. Absolutisht zemër që medaljet kanë, të gjitha medaljet kanë një vlerë shumë të madhe për mua që do më shoqërojnë gjatë gjithë jetës time. Përshëndetje të ta, Klodiana, shpresoj të jesh mirë. Unë quhem Miguel Misini, dëshiroj të të bëja disa pyetje. Pyetja e parë, sa çmime keni marrë? E dyta, sa e gjatë jeni që vraponi aq shpejt? Treta, a lodhini ndonjëherë në pistën e vrapimit? E katërta, çfarë profesioni do të kishit dashur të ishit në qoftë se nuk do të ishit atlet? Unë jam 68 e gjatë dhe shpresoj që kam vrapuar shumë shpejt dhe shpresoj që dhe rekordet e mia që akoma nuk janë thyrë për e vitesh të më ngelin akoma. Klodiana, unë jam Jasmina. Doja të bëja tre pyetje. Çfarë profesioni do të doje të kishe përveç profesionit që ke? Dhe në këtë kohë karantine, a bën stërvitje dhe a të pëlqen të lexosh libra? Absolutisht, mua më pëlqejnë librat. Një kuriozitet që unë sa herë tani jam duke lexuar Sekretin, sepse është me moshë çdo gjë, ne marrim libra që ndigjojmë, lexojmë, që të marrim mesazhe nga jeta. Dhe unë sajrë kam pasur udhime gjithmonë, shumë, çdo të premte të shtunë të dielë unë udhtoja, sepse për aktivitetin sportiv kisha aktivitete jashtë Shqipërisë, dhe gjithmonë vajzat të libraria në aeroport më pritshin me libra, më bënin gati dhe dinin që unë lexoj ato 3 ditë që do udhtoja, që kisha dhe aktivitetin. Gjithmonë lexoj, sepse është një mesazh shumë i mirë për jetën tonë. Librat nuk duhet të ndahen kurrë. Teta Klodiana, përshëndetje, unë jam Isra dhe unë kam tre pyetje për juve. Pyetja e parë, cila ka qenë ëndra jote në fëmijëri dhe e ka realizuar atë? Po, pse vendoset që qërës në besira mjekve dhe infirmierëve të qendre shëndetësore në Kamës? Çfarë kënaqësi e more? Dhe pyetja e tretë për ty është, sa orë në ditë stërvitesh? Të ishim pyetet për ty, mërë pafshin të dua shumë kallar të të putë. Shkemi, unë jam Ambrihani dhe pyetja ime është si të lindi ideja që përveç atletikës të bësh dhe barmisi? Sepse unë shpeshër e kam thënë që sportistët janë ambasadorët e tonë në përbotën jashtë, sepse ne përfaqësojmë Shqipërinë. Por doktorët këtë rallë janë herojnë tanë, sepse si që dihet nga korona që pati problem në të gjithë botën, jo vetëm në Shqipëri, pa ato ishin herojnë për ne dhe prandaj ishte një gjë shumë e vogël që unë mund të bëja për këta herojnë tanë. Përshëndetje të Klodiana, përshëndetje dhe ty mësuese Vjolta, shpresoj që të jeni mirë. Atëherë, unë kisha disa pyetje për të Klodianën. Pyetja e parë është, në që mosh keni filluar stërvitjen dhe kush ka qenë trajneri juaj i parë? Pyetja e dytë është, kam parë në YouTube që ju bëni ushtrimet në këto kushte të vështira karantine. A është e vështirë të stërvitini në këtë mënyrë? Ju përqafoj, mirupafshim.
Trajneri imi parë është Sabri Beleri, ku unë kam qenë në shkollë sportive në 8 vjeçare në shkollën Skëndër Çaçi dhe aty kam filluar sportin dhe prej shumë vitesh ka qenë trajneri im. Ju puç të gjithëve fëmijë, faleminderit dhe kam shumë dëshirë që t'ju takoj nga afër. Suksese në jetë.